Vovó? E aí, abriu. Benito, já candes. Spio vi morro. Vieni via se i enatus. Riliberato. Mogano. Vatampak, Bumi, Vatampak, Vatampak, apo ka mundësi Vatampak? Këtë po më fashti si hiena këtu, njështë katastrofa si vja morre. Morre mi morre, da. Ratatata, kalash, Good fella, hit fella, am arsh, mach druk mit naka. Njerës katastrofa si vja morre. Morre mi morre, da. Morre mi morre, da. Morre mi morre, da. Vëtëm pak. Bumi. Vëtëm pak. Vëtëm pak. Apo ka mundësi vëtëm pak? Këtë po më fashti si hiena këtu. Njerës katastrofa si vja morre. Morre mi morre, da. Qysh kesh të thonë se e kish nëllë këtë zonën? Kë njëri, dhe me thonë, unë s'këm posë ku gjë këndër tina, dhe alo, s'këm zë së më interesen, veç kur t'ja njësë me më thonë, mu ke full mas keshë, se gafit të sënaj këtë që muni më këthy, kete keni videon, muni me këshyrë ku shka full kesh për kënë, unë e kom full veç për rënër Mustafën, normalje, pra në jaty, po në fund, ashtë kështu i ka he, kështu që loja u konë ferë, në fund, po kë njëri, ja është diçka shumë të dështu, ja nuk ka shokë bëll, ja ka nevoj për... për shumë vëmendja, për merë vesh, se na jena mledhë youtubera ta shti, e na do me thonë kit këqi si hiena që është për thëtaj, e veç a i ko ka dukat e maj mirë, ta shti... Na të folë për qiptari mirë, e për youtubera kërë në folë... Na depozit mirë të folë, tini graniti, foli, që e u kry. Sdi pse kunder që ka të shumë, unë e s'po dipse. Djem, ma merë me nja, ishola jeni bindë që unë e s'kun pas fej personalisht bashkë me yllin e mumin e ku shukon tjetër. Ishola djem, besoni mu që s'kemi bo diçka kunder. Edhe nuk kemi bo, unë Jusufin be e bona, që ose edhe që t'herë nuk pranoni djem, besoni që i ma keni gërdit me YouTube me krejt. Mumi që su është, mumi? Mumi, kryte nxet e ka. Edhe e ndritin e ka pas shojt atë natë, mas live-it. Në dritin ku pas me shkun pej, ku pas me nga zhak me rrët. Shka, dhani me di. Po po? Jej në priu. Benito, ja këndës. Spiu vje morë. Jeni mdje si i jena tërë. Riliberato. Shko, po jam unë e konjesh. Mogano.